Për herë të parë në Maqedoninë në Spitalin Evropian të Syve është kryer operacioni për heqjen e tumorit në sy pa pasur nevojë të nxirret syri i pacientit. Ky lloj operacionit është kryer vetëm në 3 vende në botë: në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Turqi dhe tani në Maqedoni. Pacienti i cili është nga Maqedonia pas operacionit ndjehet mirë dhe po mbahet nën kontroll. Pacienti cili erdhi kishte qenë në disa qendra në botë, ku i rekomanduan që të hiqet syri. Në spitalin tonë ne vepruam në këtë mënyrë. Së pari i gjetëm tumorin në pjesën e enëve të gjakut, u laserua dhe infiltrua me gjilpër nga të dy anët me mikrokamerë. Pastaj u laserua me 360 shkallë rreth tumorit. Është hequr tumori. Pastaj është laseruar me 360 shkallë që të mos shkaktohet gjakderdhja. Është aplikuar ilaçi dhe është hequr tumori. Përveç kësaj, pas 10 ditëve është paralajmëruar se në Spitalin Evropian të Syve do të fillojë procedura e keratoplastikës ose transplantimi i kornes nga kadaveri përkatësisht nga donatori i vdekur, ndërhyrje kjo që po ashtu kryhet rrallë në botë. Ministri i Shëndetësisë paralajmëroi se për të dy operacionet prej vitit të ardhshëm spitali do të lidh kontratë me Fondin e Sigurimit Shëndetësor. Nëse Maqedonia është një nga 3 vendet në botë ku kryhet ndërhyrja e tillë, do të ishte me të vërtetë palogjikshme që qytetarët e Maqedonisë të mos e kenë këtë përfitim që të marrin llojin e këtij të shërbimeve shëndetësore shumë të sofistikuara. Po mendoja që edhe këtë ta përfshinë në paketën e fondit duke filluar prej vitit të ardhshëm, që të sigurohet hyrja në rrjetin për këtë pjesë të spitalit të syve në Shkup. Mendoj edhe për keratoplastikën dhe për operacionin e tumorit. Në Maqedoni nga tumori në sy në vit së murën minimum nga 10 pacient, tani ata do të kenë një shans për të ruajtur të pamurit. Tumori i syve është një sëmundje që ndodh më shpesh në moshën prej 50 deri në 60 vjet. Me këtë pritet që përfitim të kenë jo vetëm pacientët nga Maqedonia, por edhe nga vendet fqinje.